Dhe për të folur për çështjen e krijuar në Bankën e Shqipërisë, situatën e krijuar atje, kemi të ftuar në studio analistin Artur Zheji, drejtor i mediave MAPO. Mirë se erdhët, zoti Zheji. Faleminderit për ftesën. Deklarata e mbrëmshme e presidentit të Republikës bëri me dije se sipas kushtetutës, nën këndvështrimin e tij është pikërisht presidenti i Republikës që ka të drejtë të zgjedhë guvernatorin e tij në rast se shkarkohet nga parlamenti. Do të ndezë më shumë urët mes mazhorancës dhe presidencës ky moment? Unë ndoqa me shumë vëmendje presidentin Nishani dje tek intervista me Fevziun dhe pikërisht aty që ndruam dhe në hapjen e gazetës MAPO ditësojshme ishte pikërisht titulli provokativ dhe i diku presidenti i Republikës interpreton kushtetutën guvernatori i shtimi. Pra, unë mendoj që duke e dëgjuar me vëmendje presidentin, kuptohet që pozicioni i tij është rreptësisht i vendosur për të interpretuar kushtetutën në atë mënyrë që përjashton majorancën në ndikim të drejtë për drejtë për të përcaktuar emrin e guvernatorit të ardhshëm. Pra, nëse në interpretimin ligjor të ligjit për Bankën e Shqipërisë mendoj se ose më mirë të themi supozohet se ose më mirë të themi akoma dëshirohet që kandidatura e guvernatorit të dali nga nënçek e plotësuar e Këshillit Mbikëqyrës, ku kuptohet kartonat e majorancës kanë majorancën, pra kanë shumicën përcaktuese dhe pra kuptohet që do të jetë një këshill i dominuar nga vullneti politik i të majtës aktuale në pushtet. Kushtetuta, sipas zotit Nishani, vë një barierë ekuilibruese që do të jetë ai që e propozon dhe jo detyrimisht nga nëntshë. Pra, kishte një kompromis. Dihet që proceduralisht është presidenti i Republikës ai që propozon guvernatorin e ardhshëm të Bankës së Shqipërisë. Por çështja se nga nëntshë apo nga një studim apo nga një refleksion apo nga një listë apo nga një XY ide nuk mund të themi sepse ideja është pak si pak për presidentin, por nga një bindje e tij apo nga një zgjidhje e ekuacionit që ai bën pikërisht për t'i dhënë Bankës së Shqipërisë një guvernator në nivele sa më të larta. Qartë, pra... Për ndezën e urëve, që thatë ju, do të pra për ndezën e... Sepse mazhoranca sot në grup parlamentar tha ne do miratojmë shkarkimin dhe do t'i hapet rruga. Kjo çështje e fullanit ka nxjerrë në pa që mazhoranca vepron me disa korsi. Pra kemi një korsi që mund quhet korsia Braçe, e cila deputeti Braçe, duke qenë se ka qenë gjithkohës tepër më radikal në qëndrimet e tij, më kërkues, më këmbgulës në drejtën e tij, ndaj çështjes Bankës së Shqipërisë, por ndaj çështjeve të tjera që kanë lidhje me institucionet e ndryshme. Kemi korsi të tjera ose deputetë të tjerë të cilët kanë folur pak ose as pak dhe kemi një rezultante më finale që e bën Rama, kryeministri, i cili mbasi lë korsitë ndryshme që të bëjnë atë garën e tyre të retorikës politike dhe debatit politik, ose tërheq njërën nga kursit, ose stimulon edhe kursit e tjera, pra dhe, se thua personazhet e tjera, që të hynë në betejë verbale, retorike dhe të bëjnë politik pikërisht në favor apo në disfavor të një kandidature. Unë mendoj që urët apo zjarri midis zjarri, konflikti dhe debati midis majorancës dhe opozitës është mjaft i ndezur, pavarësisht se jemi në fillim të vjeshtës, dhe çështja e guvernatorit ka krijuar një ekivok shumë të madh. Kemi nga njëra anë kryeministrin i cili më së një herë ka deklaruar që nuk ka gisht dhe nuk ka qenë pjesë e vullnetit të tij shkarkimi i zotit Fullane, aq më tepër arrestimi i tij. Kemi kryetarin e Lëvizjes së Socialistë për Integrim dhe kryetarin e Kuvendit i cili gjithashtu këmbgul dhe nënvizon dhe mundohen që t'jenë shumë të qartë në nënvizimet e tyre pa ekivok që janë krejtësisht dorëjashtë në këtë dhe është prokuroria dhe drejtësia që ka çuar deri këtu këtë punë, pra duke filluar nga vjedhja tek arrestimet e një zinxhiri personazhe dhe pastaj duke kulmuar ke guvernatori Fullani. Dhe njëkohësisht kemi liderin e opozitës, zotin Basha, si dhe ish-kryeministrin Berisha, të cilët në momentet kur prokuroria ka vepruar në një formë ose një tjetër, e kanë akuzuar edhe për një akt stalinist, për një akt të thua të komanduar nga majoranca. Por, gjithsesi kanë thënë që drejtësia le të punojë dhe nuk kanë bërë as një fushat paktën të dukshme pro, as kundra Fullanit. Mendoj që Fullani
për fatin e tij të mirë dhe për fatin e tij të keq njëkohësisht, nuk është më mollë dhe sherrit e palëve, sepse Këshilli e shkarkoi, Kuvendi do ta ekzekutojë këtë vendim në një formë tjetër, sepse ka shumicën dhe ndjek edhe trendin populist të rrjeteve sociale të cilat nuk e duan më Fullanin. Unë dhe kam shkruar prapë një editorial të gazetës Mapo që karriera e tij ka marrë fund dramatikisht. Në shoqërinë që ne jetojmë sot, në kulturën e re që po formatohet në shoqërinë shqiptare, në momentin që del nga skena, qoftë në mënyrë dramatike, harrohesh për një kohë të shkurtër. 3 ditë është? Nuk e di, por tani debati do të transferohet për boshllokun e lënë dhe jo për zotin Fullanin. Ndoshta kjo është mirë, kjo kthehet në gjë pozitive për familjen Fullanin, e cila e ka përjetuar edhe ajo këtë fund dramatik të karrierës së tij në mënyrë normalisht dramatike. Rivlerësimi masës arrestit për zotin Fullanin nga arrest me burg në arrest shtëpie ditën e djeshme u pasua me rivlerësimin e masës së njëjtë arrestit për zonjën Golemi. Ka pasur shumë debat ditën e sotme. Cili është opinioni juaj? Zonja Golemi vazhdon masën e arrestit në burg. Tani, praktikisht, unë në disa raunde në studiot e medias tuaj kam debatuar në lidhje me këtë çështje dhe për një gjë, kam përshtypjen të gjitha palët, pavarësisht orientimeve apo afeksioneve, po themi, shpirtërore, politike, ideologjike, apo pozicionale, apo qoftë edhe profesues të grupeve interesave, nga më të ndryshme, ka rënë dakord në një pikë që masa mënyra e arrestimit dhe arrestimi sikur të ishte duke bërë një krim në flagrancë se zotit Fullani, ishte një akt ishte një zell i madh. Ka dikush, si për shembull zoti Franga, që ngritet teorinë e tij që ka qenë një vetofrim i prokurorisë ndaj majorancës, unë do thoja ndoshta një zell, në pozicionin është një zell më i madh për të performuar, për të thënë që prokuroria ekziston dhe na keni frikën sepse ne nuk bëjmë shaka. Këtë mesazh prokuroria në një formë ose një tjetër e dha. Nuk është dakord një dikush, nuk është dakord dikush tjetër, kjo është politikë. Unë do të bëj analizë. Mendoj që akt akuza, ose më saktë, shpjegimi, deklarata që bëri prokuroria e përgjithshme disa orë mbas arrestimit të Fullanit për motivacionin e këtij arrestimi, me përjashtim të pikës 5, që ha një lloj diskutimi, si ishin 5 pika, mendoj që ishin pamjaftueshme për këtë arrestim. Fakti që kemi diferencim për zotin Fullanin dhe për Elibar Golemin, mendoj që është diferencim, edhe unë bashkohem me këtë, një diferencim ndoshta një diferencim jo i dur. Jo i dur, pra sepse janë arrestuar për të njëjtën akuzë bashkarisht dhe nuk ka pse njëra ta vuajë në burg këtë mas paraprak e arrestit dhe tjetra ta vuajë në shtëpi. Qartë. Në këtë sens, jo se ka ndonjë, po më duket se pesha specifike e zotit Fullani, ajo çka i përfaqëson, e ka vënë në kushte presioni prokurorin që të reagoj, po sigurisht edhe masa që bëri gjykata apelit, ndoshta zë Golemi është harruar. Kuptoj. Dhe ka një fjalë popullore që thonë më mirë ashtu se i vogël. Do të flisja pak për Fullanomania, ka qenë një ndër shkrimet që ka qarkulluar shumë në rrjetet sociale, që ka ngjallur debat. Unë do shkëputja vetëm një moment dhe do flasim pak më konkretisht për pozicionet e Ramës dhe të Berishës në këtë situatë. Edmond Dantesi, sot konti Monte Kristos apo Edis, sot kryeministri Rama, thot teoria konspirative, ka në thellësi të shpirtit të vet një plan akmarrës ndaj atyre që e kanë sharë dhe plagosur shpirt e trup. Rama, pra, simbas kësaj teorie, familjen Fullani e paska në listën e keqbërësve që duhen dëshkuar. Ashtu si për shembull Dantesi u kthye në Paris për të shfarosur gjithë komplotistët e tij që shkatruan rinin dhe e futën në burg të rënde të padrejtë. Mbase kjo gjë Mbas leximit tuaj ka një tingëllim më të mirë ky shkrim. Vërtet, faleminderit ty. Tani, për Valencën Kalorsiake, ndoshta kjo mbahet më shumë nga shkrimi, por për te kësaj se ka dhe teori të tjera konspirative të trajtuara aty. Në opinionin tënd, cili është vërtet pozicioni i Ramës në këtë histori? Unë do të thënë, juve morët një ekstrakt nga shkrimi im, praktikisht unë e mbyll me disa versione të konspiracionit. Unë kam dëgjuar, ne kemi detyrë profesionale që të dëgjojmë të gjitha variantet e komenteve dhe të analizave që bëjnë politikanët, po dhe kolegët tanë, të gjitha variantet e, po themi, e pistave
më tepër kryesisht janë pista që hidhen dizinformuese se sa informuese, dhe është krijuar një legjendë konspirative shumë e madhe. Për shembull, në kuadrin e kësaj legjende, për shembull, zoti Berisha heshti mbas arrestimit 4-5 ditë. Tani, 4-5 ditë vakum heshti zoti Berisha mbas këtij arrestimit bushëm, për neve që jemi gazetar, është shumë. Do thënë, se thuaç, sekondi zvarritej ngadalë, si ka mundësi. Dhe në këtë boshllëk doli një thashë them ose një teori konspirative që thoshte që Berisha kishte thënë, kishte bërë një deklaratë në korridor apo njerëz konfidencial që jam i shokuar, jam i tronditur, por ne nuk kemi gisht. Një teori tjetër konspirative që doli në asë kohë ishte që për shembull zoti Berisha interesonte arrestimi fullanit, për arsye sepse ai që do ta zëvendësoj automatikisht në fullani, që zonja Gjoni, është më afër influencës politike të zotit Berisha. Dhe ndoshta aty mund të bjerë dhe përzgjedhja e presidentit Nishani. Tjetër, dikush sugjeronte gjithmonë në këtë vakum komentesh ose që nëse neve e tha dhe pastaj më vonë zoti Berisha, po unë pak ne kam shkruar në shkrim mbasi ai ka thënë këtë gjë, pak në këtë perceptim kam, bëhet fjalë për librin Kurbanit të zotit Rama, ku ai në edhe kuptimi rendit, ku ai është vetë Kurbani, është bërë kurban i një padrejtësie dhe një konspiracioni shumë madh, dhe rendit gjithë ata njerëz të cilët në informë se i kanë bërë keq familjes Rama, karrierës së tij. Unë personalisht tani do të hap një parantezë, unë e kam njohur zotin Rama, Kristaq babain, dhe unë pra sa njohje kam, nuk di, do thonë, nuk orientohem të gjykoj aktivitetin e tij politik të asaj kohe, por gjithsesi ka qenë një burr që nuk kishte një reputacion ashtu si përshkruhet nga politika dhe nga fjalët e kazanit politikës shqiptare. Pra Rama në edhe kuptimi ka një sensibilitet edhe në rrafshin personal, pra sepse është hedhur me të tepër dhe pa drejt shumë bart mbi pjesëtarët e familjes vet. Te Kurbani janë 2-3 faje që i kushtohen pikërisht familjes Fullani dhe të shoqës së guvernatorit Arianës, të cilat domethënë në trajtimin e çështjes së akuzës që zonja Aneta Rama bëri ndaj Berishës për shpifje për zotin Kristaq Rama, domethënë Indiri Kristaq Rama, babai i kryeministit, thjesht për ta kuptuar, gjyqtarja antar e gjykatës lartë Fullani, Ariana në këtë rast, ka mbajtur një qëndrim negativ ndaj kësaj kërkese, pra se thuash simbas këndvështrimit të Ramës ka mbyllur syt dhe është orientuar ka komforti i politikës në pushtet dhe jo ka e drejta. Dhe ai e sqaron këtë gjë. Pra, ideja është që gjithë ata personazhet Kurbanit, të cilin në formën tjetër, në mënyrë të padrejtë, sipas këndvështrimit të Ramës, kanë hyrë në borxh moral, politik, të gjitha llojeve me zotin Rama, në informë se nuk do të kenë punë të mirë në këtë periudhë. Dhe kjo është një teori tjetër konspiracioniste. Pastaj zoti Berisha e mori, nuk e di e kishte vetën, ai është shquhet për gjëra origjinale, por ndoshta dhe mund t'ia kemi kujtuar në shkrimet tona, dhe tha që lexoni aty gjendet, pra se thuash nuk kemi të bëjmë me një arrestim normal, nuk kemi të bëjmë me një procedurë normale prokurorisë, por me një yshtje dhe një plan djallëzor të kryeministit jo për të shkarkuar bankën e Shqipërisë, jo për të ndaluar korrupsionin, por për të bërë një hakmarrje personale. Kjo është një nga teoritë e tjera konspirative. Në opinionin tënd, si është pozicioni i edhe barova, këtu tani për ta ndërtuar të teori konspirative më të fundit në zotit Rama, personazhi me të cilin mund të heqim një paralel është Edmond Tantesi në kohë dytë Konte Monte Cristo, i cili shoku vet më i ngushtë, miqtë e tij, njëri për t'i marrë gruan, tjetri për t'i marrë vendin e kapitenit, e i bën një komplot, bën një letër anonime dhe ai do të dergjen e burgun e IF-s përjetësisht. Por fati i tij dhe ai rikthimi. Tani fati i Ramës, gjithmonë duke bërë paralele me Edmond Dantesin, është rikthimi si kryeministër alias Konte Monte Cristo. Pra kjo është teoria tjetër. Teori tjetër ka qenë presioni ndërkombëtarëve ndaj prokurorisë për çështën Fullani, për arsye sepse nuk ka patur higjienën e duhur në kontrollin e transfereve bankare të bankave të nivelit 2, të cilat kanë tranzituar me shumë para të dyshimta, nga burimet dyshimta dhe drejt burimeve të dyta të dyshimta. Edhe kjo është një teori tjetër konspiracioniste, gjithmonë me thojë zë flasim, dhe në këtë këndvështrim mendoj që edhe kjo ka krahas gjithë këtyre,
ka probabilitet dhe veta që të qëndrojë. Qartë, në opinionin tënd, duke i njohur të gjitha këto teori konspiracioni që qarkullojnë, me kaq sa dim dhe me kaq sa kemi në tavolinë, çfarë pozicioni ka Rama në këtë histori, çfarë pozicioni ka Berisha në këtë histori? Unë mendoj që palët, në këtë rast, zoti Rama dhe zoti Berisha, po shikoni se po bëjmë një situacion në Rama Berisha, po zotin Basha mos harroni. Sepse zoti Berisha ishte më i qartë. Në këtë unë mendoj që të dyja palët, pra si zoti Rama, si zoti Berisha, janë kujdesur në mënyrë të mrekullueshme që nëse kanë bërë gjithmonë në thojza një krim ndaj zotit Fullani, ka vendosur disa doreza pa shenja gishtash dhe pa gjurmë. Pra se thuash, prandaj në këtë mungesë gjurmësh të nivelit 2-3, paktën në atë çka aty ku depërton sintaksa mendore analizës, është krijohet ajo se thuash shtrati ku lulëzojnë shumë teori konspirative. Nuk mund të them, nëse flas analizë, nëse do hedh fall, mund ta them, po. Nuk mendoj janë të palët janë mrekullisht të maskuara në qoftë se kanë patur gishtë, në qoftë se kanë vërtet gishtë. Si e shikon në vjushmërinë politike dhe jo vetëm mbas precedentit Fullani? Do të ketë një ajo që thuhet dhe është kjo një teori konspiracioni, një gjueti shtrigash, do të ketë ndonjë kokë turku tjetër, apo gjithçka do të qetësohen ujërat edhe do vi në rutinë? Unë mendoj që shikoni, unë mendoj që një nga karakteristikat e qeverisë së kësaj maggjorancë në këtë periudhë është, se thuash, mbështetja tek trendi i 23 qershorit, do të thënë nga që të jem më i saktë, në 23 qershor shqiptarët votuan për një ndryshim të rëndësishëm, një diferencë të madhe votash, dhe atëherë maggjoranca po përpiqet gjatë këtij viti këtë ndryshim jo ta ketë në volum pune apo në të bërit ndryshe të gjëra, por dhe mundësisht të ndryshimin e personazheve kyç të sistemit kompleksi për shtetin. Në këtë këndvështrim nuk do ta quaj gjueti shtrigash, po do ta quaja se thuash transferim gradual në fazën e dytë, pastaj në fazën e tretë të pushteteve. Çfarë ka ndodhur? Për shembull, në vitin 2002 doktori apo Berisha, ish kryeministri, transferoi të gjitha pushtetet në dorën e vet. Ishte Bashkinë e Tiranës, kishte kryetarin e gjykatës lartë të zgjedhur nga ai, kishte presidentin të zgjedhur nga ai. Kryetarin e gjykatës këtu, kryetarin e gjykatës aty, maggjorancët dhe humbi zgjedhjet. Pra, çfarë ndodh? Kemi një tendencë të një dialektike e cila sheh brenda vetes një lloj antidialektike të shumicave për të marrë të gjitha pushtetet. Se mendojnë që për shembull po ta kem presidentin, i zgjidh më mirë sa gjëra. Po ta kem kryetarin e gjykatës, akoma dhe më mirë. Dhe nëse do të ketë kjo maggjorancë mandat të dytë, do t'ja mbrinë sot në një moment caktuar ose një tjetër. Po pikërisht në momentin që mbrin atë që quhet kontrolli të tërës, mund të humbasin simpatinë e opinionit publik dhe mund të humbasin zgjedhjet, gjë që ndodhi maggjorancës kaluar. Sigurisht, edhe bashkëtesa, nuk kemi kulturë bashkëtese me një president që thotë jo, në fakt, zoti Nishani ka thënë më shumë jo, se po nga 1/10 ka thënë 9 herë jo dhe 1 herë po, për gjërat të orës 3, ndoshta zoti Nishani mund ta kolaudoj pak pozicionin e vet, pa ai është sovrani i pozicionit të tij, dhe në përgjithësi ndjehet një lloj pengese reformatore në disa pika. Dijen për shembull është rasti i shërbimit informativ shtetëror, janë disa institucione të tjera të cilat në lloj kuptimi kanë më shumë lojalitet nga ish maggjorancës se sa ndaj paanësisë ndaj palëve. Gjë që e provokon maggjorancën për të bërë ndryshime. Por nga ana tjetër, kultura e bashkëtuarit me personalitete, drejtorë institucionesh, të cilët janë të trashëguara nga një shumicë tjetër, kultura e bashkëtesës me ta, qoftë në kundërshtim, qoftë në mungesën e komunitetit që këta japin, është një kulturë që duhet vi herët apo në Shqipëri. Dhe për ta mbyllur, tundimi për gjuetin e këtyre kokave edhe këtyre personazheve në pikat kyç është shumë i madh, mund të çndrohet dhe në vullnet herët apo në politikë. Është arrogante maggjoranca? Vazhdon të jetë se nisi me pak arrogancë vitin, por si të po e mbyll. Për mendimin tim, jo, pyetja është shumë e drejtë, për mendimin tim, për numrat që ka, pritet një arrogancë më e madhe.
Do më thënë, Rama po mundohet në këtë fazë që të bëj të japi shumë rëndësi sfumaturave inteligente të qëndrimit të tij, që do thotë në çështjen Fullani ekspozoi, nëse ka qenë koordinuar zotin Braçe, deputet të tjerë më radikal, ndërkohë që ai heshte. Në të gjitha pikat ku ka debat shumë fort midis maggjorancës dhe opozitës, zoti Rama tani, se duket, në pekuri politike dhe taktike, nuk flet që në fillim. Pra, se tu është nuk provokohet më. Që në bazë disa shereve shumë forta në parlament, ku dha një deklaratë solemne që i tha Berishës që nuk të përgjigje më. Po ju përgjigju, morë me të prapë, vazhdoj. Nese, do më thënë, e se tush, po mundohet ajo që thashë në fillim, të manovroj me disa korsi, me disa nivele. Lëshon, po themi, lëshon për para luftëtarët më radikal, që një për natyra debati dhe polemike, merë mbledh jehonën e opinionit publik dhe taron një pozicion tjetër. Në këtë pikpamje, ai kujdeset jashtëzakonisht shumë, mbas asaj që ndodhi me armën kimike dhe mbas disa incidenteve të tjera, që të mos arrezatoj pikërisht të arrogancë për cilën folët. Zoti Zheji, falenderoj shumë, ishim me drejtorin e mediave, ma apo analistin Artur Zheji.